se sezone cvjeta štočno kormirati se u tijek sa dvijemite probavljeni i se u problematikačnu infrastrukturu. Vidu se institucijali da projte se nazijali da špotimit kujte mješka i bude ditu se da pse kje fundit kaj një fund të veçant. Ende për të nuk është bërën si investim, si pas të imit e të zjerë fikse si janë të vire të aromati më ngonë dhe kërburanti për datës. Në emergjente të situatë është në përme, ku mjetët janë jashtë përdorimit, dërsa për të nuk është bërën si një fund e akordohes në infrastrukturën e tëra. Amortizimi shpilat dhe kështu shfaqja defekteve sa dojtu për shërbime është evidente. Problemi që duhet të ngrohun ju si prefekturë, si qeveri e vëndit, që të pak në bashkia një okasve që është drejtoria më zëshës që shkinë në qarku këtu, të pak në të pajisët në një autonomia të rritë e rritë. Mundësia është përpënjën qeverisë, sepse ato janë me vredat më dha më në parë, të gjitha qarqe po thuaj se janë blocuar në atomin e të reja dhe fikse, vetëm qarqe Gjirokastrës nuk ka asë një atomin dhe fikse të re. Teritorija më zëshës e Gjirokastrës, krasë bashki Gjirokastrës, kjo është e bashki Gjirokastrës. Në ligjë, mullon edhe bashkin një bohore, edhe bashkin dropu. Por edhe bashkin për me dhe bashkin të teglen, në rrasë djarë është në mëdaje. Kështu që qënja një atomin dhe të reja dhe fikse pranë bashkis Gjirokastrës, pranë drejtorisë më zëshës, është e nevojshës. Bashkia përmet e ka automjet e zjartikës jashtë nga dishmëri. Nuk e ka funizuar me asë një litër naftë, më duke se dheri një gjashtë e litra naftë i ka dhe, që nga janari dheri në Qeshok. Nuk i ka bërë asë një shërbim automjet e zjartikës. Unë jam në kontakt të vazhdushëm me të dy sektorët e shërbimit të pelenës dhe tërmetit, sepse më takon si drejtorien më zëshës në bashkinë që dhe Gjirokastër, jam interesuar, por në bashkinë përmet, ju si prefekt Qarku, duhet të kontaktoni që ata të marrin masa të vënë automjetin nga dishmëri, ta pajisin me të gjitha që i duhet automjetit zjartikës. Keri përfajsus të përmetit? Nuk e rëgjim. Sepse shërbimi zjartikës ka bugjetin e vetë nga qeveria dhe bashkia vetë manajon. Sezonet